shkatërrua gjithë baza prodhuese e vendit, u nxorën të tërë në rrugë, edhe 40 vjeç u quajtën pensionistë. Dhe u caktua një tavan 240.000 lekë të vjetra, që ti të hidheshe përpjetë, nuk e kaloje dot tavanin, pavarësisht se sa sigurime shoqërore kishe. Pra, faktikisht pensioni u kthye në asistencë. Nuk ishte pension, ishte asistencë. Dhe ça ndodhi? Si dikush që s'kishte kontribute, si zysh Zana, tavani ishte aq. Dhe zysha ka dalë me tavanin 24.000 lekë. Sot, me indeksimet e bëra vit pas viti, ka një pension 350 euro. Ndërkohë që zysha tjetër që ka dalë mbas reformës, se ça bëmë ne? Ne e hoqëm tavanin. Dhe ne vendosëm në themelin e skemës pensioneve bazën kontributive. Pra, ti merr një pension në raport me kontributet e tua në sigurinë shoqërore dhe prandaj zysha tjetër në raport me kontributet e veta, megjithëse kanë të njëjtat vite si të dyja, ka një pension më të madh, e ka 380 euro. Këto ishin dy politikat e ndryshme për pensionet mes nesh dhe atyre që sot vijnë ju qajnë hallin pensionistëve. E kupton apo jo? Se ky është kulmi. Ky është kulmi. Tritan, Tritan, si e ka ai? Vjen këtu, vjen vërdallë. S'vjen fare, nuk e di. Nuk ka rëndësi. Tani, po është kulmi. Tani, çfarë nuk është dhe cili është problemi që zotëria i parë ka dhe që pavarësisht ankesave ne nuk i adresojmë dot. Është ekzaktësisht ky që duke qenë në Greqi nuk ka kontribuar dot për pensionin e tij dhe ka shumë njerëz të cilët mbasi kthehen nga Greqia thonë, ore, po ça bëhet shumë, ne kemi punuar gjithë jetën e del një pension, po në fakt s'kanë këtu kontributet. Një tjetër problem i madh janë pensionet e fshatit. Histori tjetër më e rëndë akoma. Tani, çfarë kemi bërë ne? Së pari, ne kemi bërë një hap që përtej indeksimeve, që janë ligjore, janë detyruese, nuk diskutohen fare dhe bëhen në mënyrë të vazhdueshme siç e ka ligji, madje ne i kemi bërë dhe dy herë në vit në dy raste. Duke pas parasysh rritjen e çmimeve, kemi bërë dy herë. Përtej indeksimeve ne kemi vendosur që duke qenë se tani jemi në një fazë rritjeje të qëndrueshme të ekonomisë dhe duke qenë se kemi të ardhura që tejkalojnë parashikimet, atëherë bazuar në këtë kemi vendosur që ta ndajmë për pensionistët një bonus i cili është bonusi i fundvitit dhe bonusi i pranverës dhe të dy bashkë nga dhjetori në shkurt të këtij viti, ne faktikisht kemi ndarë 165 milion euro, vetëm për pensionistët. Nuk janë pak për shtetin shqiptar. Dhe do vazhdojmë ta bëjmë këtë punë gjithmonë bazuar në rritjen ekonomike. Por ndërkohë kemi përcaktuar dhe dy piketa të tjera, sepse në fund të ditës, pavarësisht se nga pikëpamja logjike, ne po bëjmë gjënë e duhur për të pasur një skemë që të jetë e qëndrueshme, dhe ndërkohë që po ju them që edhe rritja e kontributeve ka ardhur vazhdimisht në mënyrë të qëndrueshme, kemi shtuar rreth 300.000 kontributorë të tjerë, pra sot nuk luhet me sigurinë shoqërore siç luhej dikur, që as nuk i kërkonte njeri, që të arrijmë që të kemi Një pension minimal 200 euro, pra pavarësisht se ke, s'ke, ke punuar, s'ke punuar, ke bërë ç'ke bërë, pensioni minimal të jetë 200 euro dhe të arrijmë që për të siguruarit të kemi një pension mesatar 400 euro. Këto janë dy objektivat. Tani, kush ju thot juve, kush ju thot juve, kush ju thot të tjera, ka dy arsye që i thot. Kush thot të tjera, më besoni, ka dy arsye që, sepse i kemi rënë kësaj pune nga të katër anët. Kemi marrë ekspertizë nga të katër anët. More nga institucionet, që nga Banka Botërore, e tjerë e tjerë, more nga ekspert të pavarur ndërkombëtar, more këshilltarin që un kam për ekonominë, që ka qenë për 10 vjet drejtuesi i grupit ekonomik të Angela Merkelit, e kemi vënë edhe atë të na jap opinionin e tij. Profesor Ricardo Hausmannin, që drejton qendrën për zhvillim ndërkombëtar në Harvard. Po ju them që kjo që ne kemi përcaktuar si objektiv, ky objektiv është ambicioz, nuk është i lehtë, por ne do bëjmë çmos që ta arrijmë. Të tjerat, këto që ju thonë, janë të gjitha rruga drejt humnerës. Ose sepse